Hasi u kthye ditë më parë në kryeqendër të voleybollit duke mirëpritur 7 ekipe për meshkuj nga Lezhë, Mirdita, Prizreni, Hasi, Kuksi dhe Tropoja. Për herë të parë, ky aktivitet mori përmasa të veçanta, duke sjellë në parketin sportiv jo vetëm garë, por edhe emocion, ngjyra dhe tifozëri të zjarr. Përballjet mes ekipeve u karakterizuan nga ritmi i lartë, lojë kolektive dhe shpirt i fortë gare, duke e shndruar turneun në një festë të mirëfillte sportive, pohon Fitim Doçi, mësuesi i edukimit fizik dhe organizatori i aktivitetit. Tashmë ne këtë kemi bërë si tradit, organizimin e kampionateve. Kampionatin e parë kemi bërë këtu te kjo palestër, kemi vazhduar në Lezhë, në Tiranë dhe në Lushnjë. Dhe radhën e kemi ne si veriu, duke përfshi Lezhën, Mirditën, Hasin, Tropojën, Kuksin, përfshim edhe Prizrenin me një ekip, super ekip mirë, dhe kjo do bëhet, u bë një risi që do të jetë në vazhdim. Ne kemi qëllimi që kjo të jetë trashëgimi brezash, sepse ne kemi gërshetim brezash, kemi moshën e parë 13 deri në 18, moshën e mesme që i thon 20 deri në 40 dhe moshën e rritur dhe moshën e vjetër që hala dhe është një indisje për rinin që të shohin një shembull perfekt si që është Loshi, është ish prefekti Zenel Kuqana që i kemi në ekip, Agim Braha, profesori, Fatosi, domethënë këto janë moshë e tretë që janë shembull më i mirë për gjithë rinin, për brezat në vazhdim. Domethënë qëllimi jonë është që të përfaqësojmë Kuksin me shumë dinjitet dhe e kemi tregu vetin sepse jemi 3 herë rresht kampion Shqipërie dhe po mundohemi ta mbajmë. Kampionati i fundit ishte një organizim perfekt. Ishim 6 ekipe, siç tregova, duke vazhdu nga Lezhë, Mirdita, Kuksine, Hasi, Tropoja dhe Prizreni. U bon kampionati si që bën çdo kampionat, u hodh shorti, ne ra mundesh me 3 ekipe. Ekipi parë që bëri ndeshjen e hapje ishte Hasi me Prizrenin, fitoi Hasi 2-0, pastaj ishte ndeshja e dytë ne ra me Mirditën, një super ndeshje me të drejtën se ekipi i Mirditës ishte shumë i përgatitur dhe kishte edhe lojtarë që luajnë në superiore. Na mundës e të në parë, 20 të tjera i mundëm, fitum 2-1, finale ram me Tropoja. Në bas shortit, edhe aty ishe një super ndeshje, garë shumë e fort, shumë korekte, një tifozëri e pa me aty. Përfundimisht fitum kampionatin dhe u shpërblim. Morëm edhe kupën. Jemi shumë të kënaqur dhe do mundohemi ta vazhdojmë, që brezat të trashëgojnë dhe ta ndjekin sa më shumë sportin. Finalja përballi ekipin e Kuksit, kampion në fuqi i Shqipërisë, me ekipin e Tropojës, një skuadër e re e organizuar dhe mjaft premtuese. Një ndeshje që mbajti gjallë emocionet deri në pikën e fundit, thotë Bukurosh Onuzi, kapiteni i ekipit amator të voleybollit të Kuksit. Jam shumë i lumtur sot të përcjell këtë mesazh që Kuksi po përcjell vërtet një shembull, model se si mund punohet, se si mund luhet, se si mund kalohet koha aktive, duke shkëmbyer informacionin, eksperiencën nga një gjenerat tek gjenerata tjetër. Është radha e dytë që ne shpallimi kampion, në dhjetor ne jemi shpallur kampion në fuqi në Tiranë, në stadiumin e lojrave me dorë Aslan Rusi, dhe tashmë për ligën e veriut të voleybollit jemi shpallur kampion në organizimin e aktivitetit që u bën në Has. Gjerasin, të falenderoj edhe kryetarin e bashkisë Hasit, zotin Miftar Dauti, i cili vuri në dispozicion të gjithë stafin e bashkisë në mënyrë që të kishim një aktivitet ku mbarvajtja të ishte në mënyrë më të mirë. Aktivitet tilla gjykoj që janë shumë domosdoshme, janë shumë të rëndësishme, sepse Kuksi nuk është thjesht një popull që ka mikpritin, që ka besën, por ditë luaj, ditë organizoj edhe ditë të përcjell nga brezi në brez respektin për sportin, për artin edhe për gjithçka që është në të mirë të shoqërisë të komunitetit. Në fund, kupa u ngrit nga ekipi i Kuksit, i cili konfirmoi edhe një herë superioritetin e tij duke i dhënë këtij turneu një mbyllje dijetoze dhe sportive. Ky aktivitet nga Fatos Baraktari, ish voleybolist dhe Emilian Velia, lojtari i ekipit amator për meshkuj, u cilësua si një hap i rëndësishëm për forcimin e ekipit amator kuksian në voleyboll për meshkuj. Duke pas parasysh eksperiencën e fituar që në fëmijëri e deri tash, jemi mundu ta krijojmë një bërtham të ekipit amator, ku bashkë me shokun tim, ish voleybollistin Bukurosh Onuzi, e kemi shpreh dëshirën që të vazhdojmë lojën e voleybollit. Dhe me anë të jemi mundu të krijojmë një ekip me moshë të ndryshme,
thjesht për arsye që mos ta braktisim sportin. Dhe ky është një pasion i joni, edhe rezultatet tregojnë vetë në ligën amatore, do më thonë që jemi shpall kampion edhe në Tiranë, edhe tashti në ligën e Veriut. Tashti sporti na mban, kemi dëshirë të vazhdojmë, sa të mundemi do të kontribojmë në ekip. Unë jam shooter, jam në shkollën Avzinela, jam pjesë e ekipit gjimnazit dhe pjesë me profesorat, që përfaqësojmë ekipin e Kukësit. Ne normal se ndihemi shumë të kënaqur për lojën që kemi bë. Ishim përgatitur mirë, pavarësisht emocioneve që kemi pas në lojë, po ja dolëm, fituam. Cila ishte ndeshja më e vështirë? Më e vështirë ka qenë ndeshja me Mirditën. Pse? Lojtarët kishin qenë më të mirë, më të fizik, shumë trup. Me sa sete fituat me Mirditën? 2-1. Turneu u realizua me mbështetjen e Bashkisë së Asit, që vijon të investojë në sport si një mjet bashkimi dhe zhvillimi jo vetëm për komunitetin hasian, por edhe me gjerë me Kukësin dhe Tropojen.